është se ne ta shi flasim më shumë në për studio televizive për këtë gjërë, por kujto Francën e 98-ës, edhe aty ti gjen që Zidane nuk është nga aty, Marcel Desailly apo gjithë tjerët. Unë personalisht, për shembull, kam vizituar Valencian dhe një vajzë që po na sqaronte stadiumin, më pyet pse bën foto pikrisht tek vendi i Shkodran Mustafit, thosh sepse është shqiptar. Ta jo se shqiptar është gjerman. Po do të hulumtosh të pak më shumë dhe i nxjerr një foto që kisha bërë fill pas botrorit në Gostivar, duke qenë bashkë me Shkodran Mustafin, ta këtë nuk e dija. Dhe unë ndalësha me vete, thoja, sa të pa informuar kemi qenë, flasë për fëmirin time, Miroslav Klose. Miroslav Klose, gjerman. Po e Miroslav Klose është një tja nipi im që rritë sot në Gjermani, edhe është një nipi një polakut që ka jetuar. Ta kishe pyet atë kuj bie Shkodra në Gjermani. Shkodra në Mustafi nuk është nga Shkodra. Jo, Shkodra, po mi më sa, jo, emrin... Nga Gostivari. Nga Gostivari është, po emrin aty e ka marë, se ne kemi Saranda, Vlora, Shkodra, emrat nga këto kanal, po thash, ku e kanë. Ledjo, edhin thjesht, me Shkodranin, unë e kam pyetur për këtë punën, çka mendon që të thrasin tradhtar që nuk përfaqëson Shqipëri, një djalë i rritur në Gjermani, e di si e shprehi, u ndal edhe thotë, unë tradhtar. Thash, po ashtu flitet. Thash, jo, thash, unë tradhtar do isha nëse nuk do luaja për Gjermani. Thash, pse? Thash, shiko, thash, unë u rrita në Gjermani, më dha shkolli, më dha mundësi. Visarganiu, një ishte trajner, thash është kryetari bashkisë Çajirit. Në të kaluarën të regonte në Antalya, pikrisht në një turne, kur luan të U18 e Gjermanisë, ta prej atëherë më thonin që ky edhe Shkodran Mustafin e potenconin, është duke u projektuar për përfaqësuesin A. Tani ne u befasuam se pam Shkodranin në Kupën e Botës. Dhe Shkodrani thotë kështu, në qoftë se Gjermania më ka dhënë mundësinë, më ka dhënë U21-shin dhe më ka dhënë të luaj për kombëtaren A, për përfaqësuesin A,